Qe be vlla vra jam, qe, qe ku jam, vra jam. Pse me me vra? Pse me vra vllavin tem unë? Çka m'ka bo vllavi jem për me vra unë? Shka i thove be që iki? Po e të duroj mërë tash të nurës. Po, kur gjabe si thash, a e fol, a e arabisht, ku marrë vesh unë? O, jo, more, po ka ik, ka ik. Kush be ka ik? Ka ik more Arabi, s'o kërkun bre lyp në WC, lyp në tavane, në podrome. O, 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 Arton, o, Arton, a e di çka je tu folë se ju prej këtë dakik, keni hi n'bela me familjen ton, me mbi familjen ton. Dulla, ti qashtu më mbërtet mua? Ko, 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 Dullo, Dullo, ngoje babën. Po të jap edhe një shans. A i bashkojmë sofrat, sikur qe herë. Gjynah bre, ndoshta e ka tut ky Tafili, i ka thonë naj sen. Nuk e di unë, veç Artoni ish trishtu shumë, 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 ish bo merak. Ai ish bo merak pse pite na u ka bo. Enes, Enes, Xhebrail, Shka e nisi, shka e nisi? Daj! Arton, ka dole, Arton. Unë jam. Driton? Arapi s'u kon Arap. Pse çka u kon? Driton. Pse, Dritoni para se me u lind Arap u kon? O, tash s'kam vakt me të kallzu se tre ditë më shkon të ta shpjegoj. Arapi s'u kon Arap. Po Dritoni u kon. E, Arapi ka qenë Dritoni, ja? Hop. Venis! Dil, hepis, dil! O, me granim, s'jam tu pas punë. Gjuj, Po lësho me udhën! Gjuj, dhëndër, mos dridhe dora! Gjuj! E, këtë vraje, dhe qëtu e ka ardhë? O, qaj uji që të ka djeg. Nuk i shkon uj, po ufull. E po, ku të thosha une për të keq diçka, nuk më besoshe. A të thash, o pis, o idiot. Me Arton, me Tahir, me të kallzu drejt i blejta. 2500 marka va kom njeh, veç me mshej këtë punë. Nejse, do është, parja vjen e shkon, kryesorja bela, mos me bo. O Driton, qysh be vjen e shkon parja? O vlla, më kushton mu se ngosht jam ati, veç me i pshtu plumit edhe unë edhe ti. O, jo këta, po as qikën mos kam jav dasht. Hiq. Ah, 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 ah. Tash baba u ngjall, u përtrina. Jo zemër, makarona bolognese unë kom me bo sonte edhe tani ju e shihni qysh bohen. Bravo mësuse, bash po du m'i provu. Mësuse? A hala menën qaty e kia? E, tash e kam shansën, masi edhe Artani ma nuk i do, nuk i ka qef. Tash më ka ardhë në kuti ta vras. E, numra. Dosha ta vrasë, ma jo, ja nuk e vrasë sot. Nuk e vrasë sot se t'ja gja ditën më të mirë. Edhe ajo çika që ka ardhën, e naj darsëm, kenura, e bash ditën e darsmës dhe e vrasë. Dja njeki në ballë, tak, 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 e të prishet edhe darsma edhe krejt, në bëjnë, bëjnë pelim. E kështu knaqë më kështu ja. Kështu është badjava që pres. Enis, ku janë këto bre? Po ku e di o dhe gëllë në këtime të. Dullën duket në sot veç aty me nusën. Avokat që shqit të zire, ko, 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 çka i dike punë e dokumente. Yeah. Çmarë të marrë me vesht, se i klasirati krejt për me njerë, çka i shkon të lovi. Halal i koft. Pasha zotin. Mara budall. Ma e në men babës. Kjo ka me ju lidh ty edhe dullën. Ah, ah, se ajat kikirikun, për në me veti kam. Me çka kam e nënshkrujtën? E, ashtu mirë babës. Po, gjithë natën s'ka mujtë me fletun. Pse be baba? A i smut jem kona? Ja, bre, çfarë i smut? Se s'ki thirën? Kallzo be çka ki? Me dullën kanë hi therrat. E, pi kur jam të thonë unë, po ti s'merr vesht. Drejshti. Mëre që të rësene e kam unë. Po ma be kallzo shesh, mos anis me m'tut? E, kur ka lind dulla, ka lind edhe Artoni e Tahirit. Për një ditë kanë lind. Po e di be ketën, më keni kallzu 100 herë, më keni kallzu. I. Po, mëre, po, po. Atëherë, gratë e katundit i kanë lindën. Edhe, qa, po mirë e djali, si molla i shnoshu, veç se pak është krye forci, çka ti bëjsh? O, sa është i joni? Dulla s'është i joni? Çka mendove? He, e kanë përzi me këtë Tahirit. Me Artonin a? E? E Artoni ishte i joni është a? Nga babës. E bash qat dit edhe gruja Xhaferit ka lind. Të trijat kanë lind. I ka lind Ada Xharije. E babës shte a djali Tahirit, apo e Rametlia, nuk pe di veç, Dulla s'është i joni. Ja. Ja, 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 ja. Po ma po thu që ka deke njoni. Po dhe, a qa e Rametlia, a Artoni, njoni ashtë i joni, ama Dulla jo, Dulla nuk ka. E shta është i kujtu ki ma vetë, a? Se di babës, men krye si kam, ja, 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 ja. S'ki çka ban, mo. Ke i kujt ke, pe mojna Dullën. I ka bo do vjetë të neshti. Ja, djali Tahirit, me jetu te Nura, ja, ja, po natën ka me mytë be Dullën, natën. Ma ftof edhe mu më dur pi zemre me njerë. Shti s'ka kallzove, s'du ta shoh, s'du të një. E po, për qëta po tham baba unë tije. Fol me advokatën. Ajo i di do sene. Ajo veç mund me zbulu, veç ajo mundet. Me dit. Po ko mundet me dit be baba, ajo... A po thotit të ta xharije i ka lind? Po. E po, ku e din avokatja, ajo, ajo... Pelagon atër kur u kanë lind. Ma e vogël se Dulla, be më duket. O pis, procedurën. Dhe a ka ndonjë shans dyqyqysh me zbulue, se kjo i di ato senet kejt. Mare be, mare, mare, çka të menu, ej, ti me atone të me thonë shtash, me marrën avokatën edhe me shku, me marrë Dullën edhe Tahirin, mi desh dhe me këshira kanë një shan të ditë njësoj dikun. Mare be, du të me t'ardhë. Eh bre, kur për ju një bre, një kryet budallës të dy të keni njësoj si Dulla si ti, po më kthehet menja se Dullën djale kam. Ti a je të morë vesh? Unë e kështu po tham me doktor, o ahmak, o budall, me doktor. Ani, pa, ani, ani, që ka me vetën? Ka me vetën dhe ka me ta spjegu kejt. Asaj du të m'ja spjegu një. Jo ka, mos e le punën asgjë. Ngom çfarë po tham. Po e vetje dhe vit kallzoj apet. Sabër. E ki majtën sa vjeç për, për, për një ditë, o? Ani, ani. Çka je more tu bo këtu? Unë nisa me ardhë me pi naj sen te çajtorja ti. Nuk kryq. Ej, është kështu myshteri nuk po ta bëlle. Xifi Avdalli. Dhe ke kush rre qëto, të që kë farë kryqi qëto. Këto merr vesh, kush kalon, shka bohet, krejt qëto tha merr vesh. Qyba, Allah hile, për e me e ki. Me qëto vjet, ishte dasht me ja marrë zanatin Xifit, a? Ko, ko, qysh ma ka shti gjak qaj Avdall, qëto po. Po mirë jem konë, të nësë me ko po që të sene, a? Me këqyre me vëzhgu. Po me ka shti n'gjak s'un po rri mo, bile të parzi. Po? Baba jot, që ke ka burri n'orës. Te ke me bo diçka, vëlla. Amo, sen s'bon, i ra pishman. Driton, nga mirë që po thom. Me krejt munësh m'u marrë. Veç me bobën tem, le t'jetë hera e parë edhe e fundit. T'u kisha lut. U kry, u kry. S'ndodh ma veç baba jot. E altin dërpat. Driton, a për inati je tu fol? A ku a problemi? Mos të kanë porosit elbet në najsen këto të nurës. Najn, najn, pasha zotin. Ngo Driton, du me t'vet diçka. Veç në besë, pa mo. Se po të kallzoj drejt, Kërkun mo nuk kom besë. Edhe te ti, jo ku me ditë sa shumë, po... Për me, fol, fol, shka ka se bash, bash jem bo marak me ditë. U, ti djallë, ti për i me more koke s'mu? Qysh mo me të kallzu unë tash ty? U Artan, besën e ki, nuk foli kërkon, besëm, po veç jem bo marak me ditë, ta dita na rahatënën. Veç po du me ditë, shka ka ndodhë, shka ka me ndodhë, se këto shka s'ndodhë. Driton, nga këto. Fol, fol. Fol, për. Kësaj avokatës, që të të nurës, a i beson? 100%. Ja s'të mora vesh. 100%. Di po e zoja ish, ha? Po të lajke. A thu, a mund me na kry punë për iskën? Për iskën, a? Ah, aeroplanin e parë, këtu e ki. Po, Driton, nuk është edhe kollaj, Allah, se a i ka bon do vepra që janë të mojtë aty, se nuk të mojnë veç për qef. O, kjo e fort ish, edhe për vjedhjen këft mrena, kjo e nxjerr. Po, iska s'i ban ato punë, aj nuk është. O, se qërë që se njeni, jo që njonë. Çka, hec e nisi po të prin gjyzenti. Në gjyzenti po më pret e nisi? Pa pa gjyzenti, u mitu të lypën, pi dush diçka. Ku është kjo gjyzenti, është larg dikun a? N'Draçevicë. Ha, vallaj duhet me thirr një traktor me të marrë me t'hyp e me çue. E Allah, Allah bre. Jashta, jashtë. Ku, ku hajt thujëm edhe njëherë ku është tu m'prit? Gjyzenti bre, a të thash gjyzenti. Ja, në çardak. Ku, ku çfarë fjale o zot? Hec, hec më shpejt, hec. Ja. Pash zotin që sa i thuni gjyzëltia? O, gjyzënti, be, lebe gjyzënti, hulu, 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 hulu njëherë, ti, ti, e folë më së e, Pash zotin, a munësh me m'nimu naj sen? Ja, e ki tepru, mo edhe mos më shti llugave. O, jo punë dallavere, po kështu diçka familjare. Çka bre ashtu? Fol, hajt. O, po më mbahet edhe qysh me kallzu. Dulla, pe din. Po. Parameno s'ish as i joni, as i Tahirit. Qysh bre, çka je tu thonë, qysh s'është, mos o kadal, mos o ngot. Ngo be, ngo, ngo. Baba më kallzoi. Kur paska lind Dulla atëherë në atë kohë, Po. Paska lind edhe Artoni, qatë ditë. Ky djali i Tahirit. Le që Artoni, po paska lind edhe një kojshi tjetër, ai është bo rahmetli ka dek. Edhe tjera e din se, krejt për shembull n'katun një gruj i ka lind, kush ka mujt. Edhe më doket se qaty janë përzi kush e kujna, edhe Dullën na e kanë përzi neve. Ama tash nuk e dina, a është Dulla i Tahirit, A është i joni, mos me kon i joni, a është Artoni, mos me kon Artoni, Dulla është Zhuti, ne s'kina Zhuti. Ja, krejt ma ki përzi tash. Ti a je tu thonë kur kanë lind i kanë përzi, a qysh se s'po kuptoj? Qashtu diçka, po problemi është se s'po dina është tash, a është Dulla i joni, a s'është Dulla i joni. Mos me kon Dulla, hajt e marrmi vesh se Dulla është i Tahirit, Artoni pala është i joni. Se ai që ka dek, tre kanë lind. Ku, ku as patet bre punë tjetër, veç edhe me qëtë punë mu mirë tash a. Gjynah, gjynah, ma shumë ty baba atë mu dhimë. S'kish flet gjithë natën gjynah. Ju ka, ju ka, ju ka pi në krye që Dulla s'është i joni. Një Zhuti, edhe pak që është, e tema ti. E çka je tu m'i kallzu tash mu këto sene? Unë kthizën nuk ja kum pre atyne. Po, nuk jam tu thonë be ti që ja ki pre Çka me të nimu unë këtu në këtë... Ti si avokate baba, baba më tha vete, a ka naj zgjidhje, a mujna me zbulu diqysh ne, qysh mujna me marrë vesht? Po kushton ajo punë? ADN duhet m'ja bo? O, banja bre, çka dush bre banjo? Që dush unë jo bëj? Që, që priton e sen unë e bëj jo bëj? Ose ja u blej, sa kushton ja blej që atë çka po thu ti? Çka blen, more ti çka je tu fol? Çka blej, more kur ki pare e blejnë qatë Adnanin edhe e bje e kryn punën. Çfarë Adnani, more ADN, ato duhet me bo me pshtym. Në spital bohet ajo. Qysh be me pshty? A jebe mirë shketu. Hajde, Dullën kena me mashtru, dhe qysh kishe se jena tu e fri edhe. Kena me pshty, ama. Qysh e mashtron Tahirin me pshty? More ata dy duhet me pshty, plus edhe baba jot, me një copë xhami. Edhe masnej, del rezultati, edhe e kuptoni kujt është Dulla. E ku i çon ti këto xhama? Në laborator dhe bohet ajo. Pash zotin. Po. Kur pe bojna? A, po, a, a i bojmë menjëherë? E gjejna një copë xhami ose kena xhama dupli çka janë? Të pshtin menjëherë. More, unë duna me shku në sheher, mi marrë ata gjama, se ata janë special për qatë punë, nuk kryn punë me kësi gjama, çfarë je tu thonë ti? Po, nga be, nga, nga, nga ma shpejt ta zbulojna se se kush i kujt është, edhe, edhe, qysh s'o joni Dulla, t'japim shkelmin edhe, hajt për të mirë, se qëtu më ka ardhë mo. Ama, që del i joni Dulla, o pasha një zot, be, o ka me kallë, be, kejt në pari, o, Për çdo ditë be synet e bëj, për çdo ditë e martoj, për çdo ditë Kejt kushtet be kam ja bo. Veç ta zbulim. Veç ta zbulim. Ani, ani, u kry, hajt. Pash zotin nga, ma shpejt, ma shpejt. Po qona po shkoj. E, e, o lase, o jara. Ka e ke psi kësaj? Pse? Qysh pse, ka përcen në livadhe në ora tëna, pse? Ka një ka dalë me burrë, se në kam jam tu ecë, se jam tu ecë me traktor. Që me traktor? Ka ke lodhë, olu pak, olu. E, në me, e ka, ka, ka ja ke mësy, ka e tu shku kështu. Te daja be të kallzova ma herët. Je, je, tash po kallzoj se s'përmene daja s'kurgjo. Pse një ti dojnë të ma? Kush ta që e një? Po një me, ka ki doj? Vllavin e nonës dhe? Kanë tjetër. Ha, ha! Qashtu bre kallzoj ti? A një me një, a? Jo, valla. A jo, që bone, aha. Se shumë kanë kogjo kuk një vëlla, kogjo mat. Je, be, e ka ba hajgare. Qysh bre, daj se ke harru shpina? Po, se maj men besone në qytet jetoj. E daja vje veç çdo bajram atje. Po nejse, nashta daja ty të njeh. Po more, unë e njoh dajën e Artanin e Iskën e... Koko, koko. Po e nipi Tahirit je ti, a? Pse e njeh, a? Po qysh more nuk e njoh bacën Tahir. Çu, çu hec se... Bele kanë më gëzu kur të shohin. Mirë, po, a po më kallzon veç shpinë, ka e ko se veç shpinë e vjetër unë e moj men. Ki t'renë ju. Qyre shali, e di sha plehi i gjave? Po, po, po. po. A për qata truqin e plehit aty, qyre atje larg për shpi. Që që tja, po. Po, mas Po. plehit aty, qa shpia e marrë, qa shpia e nurës. E nurës, ja. E mas shpisë nurës e Tahirit. E ma njëherë për mas, apo? Po, e ka prisi O, Tahiri. Faleminderit. Shumë që më kallzu, pa. Hajt. Shimi. Be, sa vëzëra gjitë e koj sherit. Se kom di që ka Tahiri. Nipa. Hishe? A, a punoj mirë, apo? Mm. A thu be, pse i ku marrë një nati e nisën edhe babën? Po prej që kom ardhë be unë dull, të kom, t'i kom zbulu krejt vërtetat. Se di be, a thu ta jetën ka mashtru mu që kështu? Po se di be dull që ke tu të përpara. A be, sa herë be kena bo këtë muhabet? Edhe ma herët. Kum kallzu krejt. Po çka më ke kallzu bre dull, që ke flet me babën edhe je rrok me nisën. Po be, interesant. Gjithmonë më shtishin mu përla me këto Tahirit. Ama, çuditna qysh kanë mejt gjallë deri tash. Habitna. Po hajt be dull, se ti si baba jet, edhe e nisi qashtu. Veç fjalë kishe, jo vepra. Shja, do më nervozua çka? Edhe unë kur isha pa martu, atë më thoshin që kështu ne. Edhe unë u nervozosha, desha mi hangër dhe për zgjallë desha mi hangër. Po rre be dull, se ti një gru, se një the moj të e leje mos tërsen. Hajt se të një mo. Ti shja, për një natë do më mësë prapa çka puna? Kush o mëre që këtu ardhë? O mëre? Se di mëre kush a? Kush ka bë ti? Kush je mëre ti? A s'e se me grujë një ma? Ku je mërë djali dajës që ke tërë kështu? Që ke bon kështu mërë? Se njoh mëre. Çfarë djalë daje mëre? S'njoh mëre ti kush je? Po, në të kam mërë djalë dajës, hes për qafiri, hes kam. Po... Ne, ne, veç pak, veç pak. Ja, kjo arë për Belgia? Ja be farë për qytetit ju marrë, farë Belgia dhe ile. More, unë jem të dajës Belgika. O te, unë ty të kam djalë daje, ti më ki djalë tallës. Ashtu mund. Kështu ke thënë na jute, a? More, dhe ta pezat e ja grejme, çfarë, mos, mos fat pa lidhe. Qysh jeni, a jeni mirë? A mojtët? Që nam, ka dale. Te qysh je? Mirë, faleminderit. Erdha me pa dajën se kërgjë mati se kom pa e më ka marrë malli shumë. Hajde, ne, mrejna është, mrejna. Ku, ku sa kanë e rritej. Dhe ti së ke zvoglu mërë? I vogël po azgan është. Po, a, ta a, i rasin vogël po jam, sherrin e masi, thojnë. Mos më nervozo më nëse mysafir pse je het, het, het të baba, hajde. Që shti vendajo? Hajde, ba. O, a më shkë daja? Marrë vesh, çka të ndodhë se s'më pi mi fijet. Dikush ka rrit, dikush ka zvoglu, çka të ndodhë, s'po kuptoj. Kush o bre ke? Sa bëni pija? Kush je bre ti? Kush të ka pru, e? Daja mërë. Po, kan e ki daj, mu s'm ki daj. Tahirin e kam daj. Ah, Tahiri të ka çu me lujt me mu, ha? Dullo, rrehe babës, ti e di qysh e rreh. Pis be. A të vejta përdit, a të kallzova, pse harova. Ka dalë be burrë, se më ka përzi edhe mu. Që sosim kon këtu, e lypi dajën tem unë. Të ka rrejt Tahiri, mu s'm ki daj. As mu. Po Tahirin be kam daj, unë. Pse të ka çu këtu? Kallzo, pse? Të vranë Dulla? Çka ki me na bo n'shpi tonë ti? Çka do me na bo? Fol, çka do me bo? Unë jam tu lypë dajën tem Tahirin, se e kam harru shpinë, vëllaj. O ka dalë një breset që të të met? Ky ka ardhë dhe e vetë, Tahiri. Po, ju kam përzi shpijat, si të ditë. Bravo, be zemër, mirë e ki. Mos e T'i djegi vetë, të më si gruje e kam. O shprehje be kem atje në qytet na. Çu me shku edhe jo mera ka o bëria. Por o kolla biri. Çu, çu, ec, mos e këshir babën, ec. Ani, u kry. Veç kallzoni ku e ka shpi. More në gjithë me neve e ka. Çu hec ma shpejt shkot, hec, hec. Yeah. A, be Driton, që më kështë ti? Ej, thira be kam një lutje shumë. Aj, ti lutje, po thuje be çka je tu prit, thuje menjëherë. Ku është bre kjo avokatja? E sherit? Çka të hin n'udhë ti Driton se ku është avokatja? O jo bre po po më duhet për një punë. Ti Driton s'ki punë me avokatin. Çka do që të kish ti duhesh me fol me mu njëherë e unë e foli me ta. Se më çdo kan s'pranoj ka me ta. E di po jo bre për mu nuk ka të pyt. Artoni. M'u lodh be sot si për gjak. Mos Driton se pasha zotin vend dal e vraj. A u kuptum? Halli Artonit ka m'u përzi aty kam i ra sonte. O jo për Artonin, për Artonin po për Iskën. Ani për, për asnjë be hiç, o zotni. A s'ka ardhë burrë me gjetë. O jo be jo, po Iskën be me liru, far martesë, kush përmeni martesë? Aha, ti tu menu si bash si avokate me marrë kështu. Aaaa. Valla, ma mirë hiç mos ja përmeni se shumë lyp këtë Driton. Bile një, një ditë që shtu në ra muhabeti edhe ja përmeni unë hiç pa e ditë as Artoni as kërkush, edhe tash pi qefit be kështu në mujsha me bo vetë diçka ma, jo be shumë lyp ke. O Enes, po sa ka me kushtu? Është problemi që nuk ka pare në botë që e pagun lirinë e njerit, është kjo jam. Ku, ku Driton ama ke folë qëtu? Që se fjalë s'kum një në? Qëto është? Aaaa, këshire? A, ma ke tërqet trupin? A, va, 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 va. E, shti qëtu? Gati, këqër fal me ta vete sot lypë. Vetit. Po mëre, po e qatë punë e ka, vlla. Që të më shkaj menja mu, po, hej, ka, pa nuk eshe nuk po të ti kur gjo, për Artunit, më së të Artunit, se, me thonë drejtë në menu, dhe është tjani maj pak se gjëna, halajlisht. Ku ka be kësi njerëz, o zot, ku ka be kësi njerëz si ti be, hallall be të koftë, hala edhe ma mirë, hiq. Këtë punë pra unë e kam me hec, edhe kurkush s'mundet me ditë. Ua dajo! Ua dajo! Po mos e thirr more, daj e kije, hin si shpi tone! A, s'ki faj, valloj, se edhe mu më ka marrë malli fort. E di sa shumë kom u gëzu. E, sa shumë e ka marrë malli. Qafe sa të mush. Ua, doja. Artan, Artan, Kush je more ti, o, ti budall. Ka dalë be mos bërtet se nënën tone. O, mshele more gojën, Se pe have ti tyne tjerëve që sa muj na kanë mbledh këto senet në shpi. Samte? A ti kane? Po unë dhe, unë... Oh. Daj ke, she që si më kom mati, më ka rru Artoni kejt, e ite po. O, jo me të harru, po kesh edhe të të vrau kejt se. Ah, e loçka e dajës, po nana si është. Mirë, o mirë, të ka bon shumë selam. Ai pisi, baba yt, hala s'ka vdek, ha? Ja, mirë, i fort, hala, po nuk e rrej mo nanën. Ah, pisi, po njerë. Kum thanë unë, se t'ja marr shpirtin atij. O bob, leje se tash ka ardhë m'u çmall nipi. Mere baba, e dini luni top. Më leje mër far topi, ne na rrej tash, e na bo m'u martu, do të me kqyr nej çikë, nej femën. Ta djeg qafën o pis, ke ardhë si musafir, e rri si musafir bre. Samet, hajde dalim pak Ka burri, nashta dalim edhe na i ka. Hajde. Po ku je be biri jem be? Po mende po, po dojnë me m'dala, beson. Edhe a fole me ata, jo, ka hup. Pse me, pse me dalë? Ku është ajo? Po më thave me kry, e kryme po. Boshe e punë. E kryme, i thash në e qika veç se ka shku në sheher, mi marrë do të copa xhami, a ku e di unë çka, se tha duhet me pshti te, Tulla edhe Tahiri. Edhe masane në foni që e këtë një çfarë Adnani, aty e këshirë kaj masane çka bën. Ja, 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 me se hirun se pranoj. Ja, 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 ja. E këshirë, janë të përzit dishë të për neve në dokat. A, a i ti pa? A i bedull, edhe ti, si mos mi njoft. Po për neve janë të full, që me na përzon prej shpis, na u kam pikë. Ka me e vra këtë babën. Edhe e ta manin vesh këtë katunë se për çka e kom vra. A thoni me me Sehira? Hish me nësë më shkë me një mu që to? Nëse mirët me kësi punë, me njëherë përzine! Qe, a të thash, a e nite, a e nite me vesh të të që më na përzon e kanë. E, a di çka, po është zoti habit të kurse s'e të ditë kur gja. Me Sehirun se pranoj. Ja, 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 ja. Oh, Sehire, valla. Gojli, qëto dit as mos as mos për kur gja, ne? O zoti i vraf këta, ja rabi. Ja, nëse mirët me qësi punë. Seriozisht e s'ka çka lip mo. U sa mirë këket veç jo dët në barë. Po veç e doli me babën pak. Erdha se jam lodhë. Në me babën pishman jena. Qysh bre pishman? Unë deri në sheher shkova për juve dhe më lodhët tash thu pishman. Hajgari je tu bo a? Po, po. Unë i kam tosë më të punë të sehireve. Bile, Me Tahirin s'ka 2-3 muj, kem të vra bre për sehire. Çfarë sehire more? Ça jeni tu thonë? O, i ka marrë kjo në përdor. Ishalla ftyrën jav merr. Mas pari, ati pjaukit, tani vllavit tanë. O, be, ku është ajo dini, sa ma shpejt ishalla. Ah, këta. E nisim tha me pështy në xham, edhe me qu te një farë Adnoni. A thash kjo sehire? More çfarë Adnoni? Unë e nisi t'i kom tregu që ADN në laborator në spital do të me bo. Po dhe qështu më tha? Po, ja harrova emrin edhe Adnan ma kollajnë vike. Se Adnan ADN njësoj, veç ajo bebe njësoj. E, qashtu ban, po qysh m'ja nisë kësaj pune? E pra thirre Dullën dhe Tafilin edhe duhet me pshty në xham, unë e i çoj prap në sheher në laborator. Baba, duhet me pshty. Po de, po. Kallxo Dullës, po. Dulla, hajde me babën këto me pshty pak. U, ty bisti këfa. Qyre, dolën fjalët krejt çka i falëm na. Mi ardhë ti ftyrë ju pshtime, mare, jo mu me ba sehire. O, kam ju vra juve, murët vesht. Çka keni more ju me këto sehire, çka jeni fiksu me këtë fjalë, vlla? Dulla, pash zotin babës, hajde bre se nuk ka sehire. Pasha nanën tone, one, Tahiri edhe ti, duhet me pshtije edhe e çojmë spital. Babës për shnet e kena, vallaj për shnet. Ah, Dull, i kum pa, qështu nëpër filma i bojnë, kur dyshojnë që kanë naj smuj. Apo? Po valla. Po se jam i smut, bure, kështë që jam mirë jam. Eh, dhe avokate. Po. Shko ti mushja mend gjysh Tahirit. I mirë ki. Po, ndërsa të mirë na me, me Dullën, ta kryjmë punën me Dullën, ti te Tahiri, shko. Pse bre bash mu po më çoni te ai, po ai s'po merrke vesh kurrqysh. Para me no pi neve me shku dikush. Edhe me nëse mujna me binda? Kur ty s'ta merr menja. Pash zotin shko, e merr ka pak me të mirë dhe ai me tjetër kanë zbutet. Ai me neve e ka krejtat. A ti mundesh me ja mbush menjën. Pash zotin hec. Hec në tamam desha Ani, takim ani, me në rregull, hajtë se po shkoj. Hajt. O, hajde bëjmë burra. A je lodhë? Ja, ja, shka e keni bu? Në. A mojt? Një pe kam, thash, njoftoj me këta. E një, para teje. Qysh be, a nifni ju botja? Po, po. Te risi sot, kesh në jetë të pushu e posh. E po, a në të mirë shumë që po njof, që po, shka po pen? Hajt një amerikane, që të. Shka është mëra ja, Allah ilë se... Najt, s'kena para. More, s'po du unë me Luka Zeno këto, kafe, kafe me pi po du. Unë s'pe di që janë këto, po... Pije be një, një qaj qëtu në dhej zorët pak se... Ja, be, s'po du me djegu unë, ne. A be ne gjithë qështu zarraxhi e konë. Pe i vogël, po tash i rrit pije një qaj se... Na për dit po pimë s'po na myt. A, po do kakao? Ane, veç jo të nëzajt. A gjitha fel? Ti, ti çka lyp këtu? Mos e ke ka po shpinë, helbete. Jo, a gjitha fel, ty jam të të lyp. Aj, mos më thuj ma Tafil, Tahir. Më fal, Tahir. Qashtu, e kam emnin Tahir. Nga Axhi Tahir, unë e du me ndihmu si juve si shpinë e Axhit Nur. E unë s'kam nevojë për ndihma, jo. jo. O jo ndihma me hongër, po për shëndetin e juve që jeni në pleqni tash. Fol, çka do me të ndihmu? Po du m'ja bo do analiza ty, Axhit Nur, kushdo që nuk ndihet mirë. Pse? Po unë gur jam i fort, s'kam nevojë hiç, po faleminderit. Dulla, ngoj babën. Edhe baba ka me pështin bre. Ngoj babën, ti, oh, djali jam. Po, po. He. Po, pse, unë s'e kuptoj se pse duhet me pështi. Anal, analizat, po analizat, në përshnet, që edhe baba ka me bo. Po, valla, e unë, e Tahiri e. Ke ka me bo, po, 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 be. A, bre, djali jam, pse pe ban qaq të madhe? S'po ta morëm bre shpirtin? Po, po. Mos, mos më të mbos si hire me përdor të shtëpia, a? Jo, pasha zotin, jo bre baba, thonë, vetë i kam të lëson be ato punë, ato se hire. Oh, bre djali jam, ja s'pe mje baba. Din labi, baka. Ha? More janë shpërnda do viruse, do smundje, do diabete, unë për juve e kam. Jo, jo, hiç nuk du. S'ka nevojë. More shumë e lehtë është, ai Nura u lut kem ja bo ti s'po ngon? Injeksionet, unë s'i du, të lësum i kam, kurrë s'i kom marrë, jo, jo, jo. Jo bre veç me pshtym, edhe analizat i bojnë në sheher i qajone. Ashtu mundet, e di, kur ishte komunizmi, kom dëgju për këto analiza. E, qe ku e ki copën e xhamit, veç e pshtyn edhe unë e marr e çoj në laborator atje tani. Baka, edhe unë kam me shku. Edhe për ty dhe për babën. Po valla, po nuk e loj avokatën vetë shkoje. Po pasha zotin e dhonë, dhe shke që aty që me dhonë, krejt që kanë me thonë. Hajde, loq. Be. Më, au, be tu, të be sinet be kur t'kina bon që kështë s'ki bon. Aj, bre djali jam. Ani? Djali jam, nga babës. Nga babën. Veç pështini bre kur gjo, bre hiç s'ashtë, kur gjo. Ha djali jam. Ha? Nga babën. Unë be. Oh, oh, djali jam. Që baba? Po pse ta pështim më njerë, më njerë kam me marrë me ecë, më njerë të shkojnë. Më njerë me çuet. Hajde dulla. Hajde. Qërë dhe ti një pash. A i pove atje nër shpia, bletat. Po. Që ato livadhët e poshtë. Po. Krejt janë tonat. Krejt, a? Po, që të zabele që kënena, i kena marrë me babën ma herët, që ta me iskën i kena ble ma vonë. U, ku iska për me? Po, iska ka shku me ardhë. Ja, valla, nuk shkoj pa, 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 më vje keq. Po, e, vallahi e preq, ti me, po, ki mu zbardh krejt. Vallaj, Sikur se gollubat e ti që janë të brit. Ka marrë molli për tonë shumë, nuk shkoj. A në ane pretet e pretet se vjen ai. Si në therra bre po rri. Ment i kom qaty. Qysh kanë me da rezultatet. Ha. O Haxhinur, o Haxhinur. Haxhinur. Ha, çka bo, çka bo, mut ka dal puna, e kom dit bre, e kom dit bre. Ha. O le bre ato njerë, hala ma zi, hala ma zi. Ashkali? Jo bre ashkali. Ha. Enisin e kanë shti n'burg. Çka? Au, au, au.